geostrategjin për zgjerim që mund të thëmë për influencë të Kinës është krejtja kundër të atë që njohim ne europianët apo bota perëndimore. Pra, është krejtja kundër ata mendojnë që me ekonomi mund të jenë influencues, pra vinë për shembull në thojë në Shqipëri, bën lagjet e tyre, bën mahallat e tyre dhe pastaj pas 1-2-3 dekadash do të jetë domethënë kinez, por kjo nuk në botën e sotme, sidomos në mileniumin e ri, kjo nuk është duket funksionale, por do të bëjmë me patjetër Kina ka disa zona perfekte për shembull që tashmë kanë dalë propozitive për Kinën, por nuk duhet harruar edhe kjo që Kina investoi me miliarda, me triliona dollar që në Amerikën Latine, pra në Panama, në Venezuela, po ashtu në Indien e Mesme, në Europë të gjitha dhe tashmë gati 80% të gjithë portave, sepse dihet tregtia ndërkombëtare në botë bëhet 90% është përmes anijeve, pra përmes detit dhe mbi 80% e porteve kineze të cilat janë privatizuar ose janë marrë me koncesione për 29 apo për 59 vjet apo për 100 vite, tashmë ja ka marrë Amerika, po të thuash që kanë gjetur vetëm 2-3 të veqe në Europë, por të cilat pa kaluar dhe pa paguar takset për Amerikën përsëri nuk vinë dot në Europë. Në këtë aspekt Kina mundohet, por ne ndoshta mund të bëjmë edhe një gabim metodologjik të cilet e krahasojnë Kinën në Amerikën, por në fakt janë gjëra të ndryshme, sepse Kina nuk është për të qenë gjandari i botës, pra nuk është ajo si Amerika thotë o me dashni, o me luftë dhe të jeshimi. Këtë Kina nuk e ka thënë, sepse di që forca e Kinës nuk është në krahasim me Amerikën është shumë e vogël, por pyetja nëse kthehem me dy fjali pyetjes tuaj, ngrisela është që po Kina mundohet të influencojë, të jetë influencuese në zonat e tjera dhe i ka dalë në fakt edhe një joker në dorë, por se sa do të ja lejoj Amerika këtë në vitet e ardhshme, unë besoj që të paktën tani për tani Amerika nuk i lexon në dorë Kinës, as Rusisë, as një forcë që mund të jetë rivale me Amerikën. A ekziston sokol mundësia për një marrëveshje mes SBA-s dhe Kinës pra pas kësaj vizite, apo do të kemi një tension edhe të mëtejshëm? Në fakt, tensionet janë pak edhe artificialisht e cila me Tajvanin për shembull ne flasim dhe në arenën ndërkombëtare flitet Tajvani, por ndoshta nga që jemi shumë larg Kinës, nuk e dim realitetin e zonës apo e rajonit kinez, sepse Tajvani është një mrena Kinës, pra Tajvani nuk është një shtet i njohur nga bota. Por ka një gjë shumë të rëndësishme pra prodhimin e çipave, është një ndër superfuqitë, vetë është një ndër prodhuesit më të mëdhenj të botës dhe ka dhënë fuqi dhe sa herë në Tajvan vinë forcat ultranacionaliste tajvaneze pra për zgjedhje dhe për qeveri, atë në të gjithë media ndërkombëtare rrihet ai problemi që ata në Tajvan do të marrë pavarësinë, do të ikën nga Kina e të tjera, dhe këto përdoren normalisht, këto janë super perfekte për të dobësuar, pra për të thithur gjakun avash një superfuqie, pra është shumë e rëndësishme ata problemet e vogla, të cilat duken të vogla, por harxhon shumë energji dhe shumë gjak ai shtet aty. Pra për Kinën është një plagë shumë e keqe e cila nuk shërohet, por jo se është një plagë vdekjepruese për Kinës, por sidomos Amerika këtë përdor si një plagë vdekjepruese e cila në të vërtetë i ka dhënë prioritet edhe në rajon Amerikës. Dhe në këtë aspekt duket pra që do të kemi marrëveshje, por çfarë marrëveshje do të kemi, domethënë, me këtë do të shohim përcimet e Trumpit, sepse edhe ditën e dieshme është shumë interesante që ato që bëjnë anketimet më të rëndësishme të opinionit amerikan thanë që për herë të parë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa tashmë 2 shekuj, më falni, kemi një president që 98 herë në ditë gënjen, ose nuk e thot të vërtetën. Pra, kështu që do të presim se çfarë do thotë zoti Trump, por gjithë influenca amerikane në rajon pra afër Kinës dihet që është shumë prore para Kinës, edhe pse ne Kinën e shohim si një superfuqia influencuese është Amerika, të cila edhe Trump shkon me një dorë shumë të lartë, domethënë në Kinë, nuk është se po shkon se po shkon ke i malli, por i malli shkon në thojza rivali i tij, e cila edhe Kina në fakt është e gatshme të ofrojë Amerikës shumë mund të themi shumë lehtësime për zgjedhjen e disa probleme të cilat për shembull Amerika nuk po arrin të zgjidhet, për shembull për luftën në Ukrainë,
Rusia e cila është problematike për Europën dhe dihet që në kohët e fundit Europa me Kinën po ka zhvillon marrëdhënie shumë të rëndësishme, të cilat këtu Kina mund të jetë, domethënë ndërmjetësuese që të zbusi marrëdhëniet Moskë-Bruksel, pra Bashkimi Evropian Kinë, por në aspektin e Iranit nuk besoj që Trumpi do t'i kërkojë diçka sepse Amerika në lindjen e mesme është e prore e cila duke krijuar kaos e ka kontrollin rajonal. Sokol, nga ana tjetër, tjetër informacion është se Arabia Saudite ka kryer sulme të shumta të papublikuara ndaj Iranit në një shenjë hakmarrje pra për sulmet e kryera gjatë luftës në lidhjen e mesme. Dhe kjo sipas dy zyrtarëve perëndimor të informuar për këtë çështje dhe dy zyrtar iranian. Sokol, pse Arabia Saudite vendosi të godas drejt për drejt Iranin dhe pse këto sulme janë mbajtur të fshehta deri tani? Grisela, në fakt lindja e mesme është shumë ndryshe nga ajo që flasim ne dhe unë kur flas me kolegët e mi atje me akademik, me miq të rëndësishme të atyre zonave, vazhdimisht thonë që ju perëndimorët nuk na kuptoni atë neve, çdo gjë është shumë ndërthurë dhe nuk është ashtu siç e shihni në fotografi. Për shembull, jep një shembull shumë interesant që shumë bombardimet në zonë, pra qoftë në Emiratet e Bashkuara Arabe, pra në të gjitha të shtetet e Gjirit Persik, po ashtu edhe në Irak, brenda në Irak, në Siri, në Arabinë Saudite, dhe bombarduar gjoja në thojza nga Irani. Ata janë bombarduar nga një bazë ushtarake izraelite e cila ka bërë në Irak, i cili qeveria e Irakut, pra shteti irakian, por edhe inteligjenca tjera të huaja nuk e kanë ditur që Izraeli ka arritur të bëjë një bazë aq të madhe sa të juajë të gjitha vendin. Dhe përse e bën këtë Arabia Saudite, po duhet të thënë kjo që në rajon kemi probleme, pra nuk kemi vetëm problemin hebre musliman, por kemi problemin edhe brenda sekteve të gjitha feve. Pra edhe që futet mes tyre kanë problemet e tyre jetike që vrasin e presin njëri tjetrin. Në fakt jo vetëm nuk është për iluzion, por është realitete. Po ashtu edhe në pjesën muslimane, pra në pjesën muslimane sunite kemi probleme etike, pra Iraku, Irani, Siria të tjera, po ashtu edhe në botën shite. Dhe nëse shohim në aspektin e Arabisë Saudite Iran, atëherë do ta shohim pak edhe me aspekt ekonomik, por edhe teopolitik, sepse Irani është, më falni, Emiratet e Bashkuara Arabe, pra princi kurorës, vazhdimisht ka qenë armiku kryesor i Iranit, të cilat dihet edhe problemet shite sunite, por edhe influenca në rajon, sepse Arabia Saudite është e para, domethënë, e botës muslimane në thojza, ku atje shkojnë për haxhe për të gjithë bota muslimane, të gjithë muslimanët nga gjithë bota, kurse Irani është pak ndryshe, por me të vërtet Arabia Saudite ka bombarduar Iranin dhe me të vërtet kanë qenë apo janë bërë nga proxy të tjera, apo nga flamur false, pra ka bombarduar dikush tjetër. Këtë ndoshta mund ta shohim në ditët e vijnë, por ndoshta nuk mund ta dim krejt, por Arabia Saudite dhe princi kuror është shprehur krejt hapas që me patjetër po paguan Amerikën që kjo luftë mos të mbarojë pa eliminuar të gjithë Iranin, sepse është problematika jetike për Arabinë Saudite është Irani, sipas atyre. E qartë. Mirë, Sokol, për ta mbyllur, ndërkaq apo përpiqen Shtetet e Bashkuara të Amerikës të përdorin aleatët arab për dobësuar Iranin, por pa hyrë vetë pra në një luftë të drejtë për drejtë? E tashmë po, kjo duhet ta shohim edhe ditët e fundit, ku për shembull edhe zoti Trump tha që ne kemi dërguar armë, kemi dërguar para të panumërta kurdëve për të hyrë në Iran, para për të stabilizuar Iranin nga brenda, por kurdët nuk u përgjigjen, edhe pse janë luftëtarë të mirë, nuk u përgjigjen, dhe këtu është një ndikim totali turqisë, me sa duket, pra nëse shohim nga rajoni, nga fusha e luftës, dhe mosarritja e kësaj automatikisht Amerika nuk e lën lojën e vet pa e mbaruar, dhe pika kryesore për Amerikën pa me kosto shumë të ulët, ose po të thuash pa kosto në fund të fundit gjitha shpenzimet e kësaj lufte e vendit arabe, Emiratet, Arabia Saudite po ja paguajnë Amerikës. Këtu e shohim që po më perfekte për Amerikën është pra Emiratet e Bashkuara Arabe, sidomos janë flamurtaret për të luftuar, për të vazhduar luftën me Iran, po ashtu edhe Arabia Saudite. Dhe nëse dhe e shohim këtë, ndoshta Katari dhe Kuvaiti nuk mund të hyjnë në këtë, ndoshta nuk mund të dëshirojnë këtë lloj
luftët e pafundme, pra siç ishte lufta e Rusisë me Ukrainën, por Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara Arabe janë të përbetuara që o ta rëndojmë totalisht Iranin, pra ta bëjmë Irak dhe Siri, pra ta bëjmë shtet formal që mos ketë asnjë lloj forcet, ose kjo luftë mos ndaloj deri në ditë. Pra mund të zgjasë edhe me dekada më radh, ku në fakt kemi pas edhe luftat e tilla mes Iranit e Irakut që ka shpy për 7-8 vite dhe cila ndodhi e kundërta, pra Irani u forcua dhe Iraku ra. E njëjtën gjë edhe Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara Arabe kanë dhënë fletën e hapur dhe gjelbër Amerikës, i jemi gati të vetëm na paguaj, por a ka forcën me të vërtetë Arabia Saudite dhe Emiratet e Bashkuara këtë le shumë për të dëshiruar, por ndihma e Amerikës, e Izraelit dhe e vendeve disa vendeve të vogla tjera të rajonit, me vërtetë që këtë luftë mund ta vazhdoj vazhdimisht, por do të thënë edhe kjo që nëse bllokada amerikane ikë, dhe më thënë largohet nga atë ngushtica e Bosforit, pra gjithë gjiri përsik do t'i përkasin totalisht Iranit dhe kjo a do të jetë një përfitim për Arabinë Saudite dhe vendet që duan të luftojnë, pra të eliminojnë Iranin si shtet, ta përpjestojnë apo ta eliminojnë si regjim. Kjo le për dëshuar, por kjo duket që është strategjia e sot në paktën për këtë javë e Amerikës, e cila nuk arriti do të ta marrë për 2-3 ditë apo për 2 muaj atë që pliste në Iran. E qartë, mirë, Sokol kemi arritur në fund, të falenderoj për çdo informacion, ishte kënaqësi. Gjithashtu për mua, faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë, shikues nderuar, kemi arritur në fund të kësaj pjese të parë, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë për të ndalur sërish tek lindja e mesme. Mirë, shikues nderuar, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë ku do ndalemi sërish tek vizita e presidentit të SBA-s Donald Trump në Kinë, pra për takimin që do të ketë me Xi Jinping. Dhe sigurisht kjo vjen në një kohë, siç e tham, kur rivaliteti midis dy ekonomive më të mëdha në botë po formësohet gjithnjë më shumë, sigurisht nga konkurenca ekonomike, leadershipi teknologjik, por edhe ndikimi global. Kam të ftuar në këtë pjesë të dytë zotin Ardian Lezi. Ju përshëndes, kënaqësi. Përshëndetje, nderuar, kënaqësi për ftesën. Zoti Lezi, atëherë ta nisim me takimin e Donald Trump pra me Xi Jinping në Kinë. Pse pikërisht Donald Trump po shkon në këtë moment pra në kulmin e luftës me Iranin në Kinë dhe çfarë do të kërkojë realisht nga Pekini? E vërtet është nderuar, siç e thatë edhe ju në parantezë të këtij panelit, arsyet e vërteta janë pikërisht kjo vizitë bëhet në një moment kritik, në marrëdhënies midis dy shteteve, dy aktorë më të fuqishëm sot botë në aspektin edhe konkurrencës tregtare, por edhe gjithë çka që lidhet me këtë konkurrencë, në teknologjinë, armatimet, çështjen e Tajvanit, marrëdhëniet me Korenë, sidomos edhe konfliktin në lindjen e mesme me Iranin, i cili është në një pikë kritike të konfliktit dhe ky takim merr një rëndësi të veçantë pikërisht edhe për këtë agjendat që janë para tij, ku kushtrohen çështje të një rëndësie të madhe, cili do vendosen edhe armja e marrëdhënieve midis shtetit, po edhe dinamikat e zhvillimeve edhe të konfliktit në rastin konkret, konfliktit në linjën e mesme, ku po diskutohen edhe për pikat për arritjen e marrëveshjes, negociatat të cilat janë, por që nuk kanë ardhur në një moment